Përshëndetje, mirë se vini në një tjetër vlog këtu në kanalin tim. Unë jam Valentina, për të gjithë ju që nuk më njihni, i ftoj të më bëni një like, një koment çfarë ju dëshiroj zemra juaj. Edhe sot të hapi këtë vlog duke harxuar lek njëherë, kam lënë Klara në kopsht dhe kam dalë të blej gjëra se këte ka vazhduar shumë vapa. Edhe thash të veja që në mëngjes të beja dhe ime në ora është 1:48, më falni, 11:48. Edhe t'ju tregoj se çfarë mora, se nga që men ka vapë dhe ne kemi balkonin. Edhe i bleva Klarës të kapele, se ndonjëherë kap flokët ajo, edhe i bezdisa kapele tjetër, nuk e di pse, nuk e do me atë se thot më tërheq flokët. Edhe i bleva këtë kapele, 4 euro, te Tedi. Te bleva te Tedi, 4 euro. Shpresoj t'i bëj. Ishte vetëm kjo masa, nuk ishte masa tjera, nuk se kuptoja ku ishte masa e fëmijëve, që shkruheshe. Edhe këtë. Te këtu bleva 4 euro kushtonte, kjo për Klarën. Pastaj te Tedi bleva këtë për vete time, thash ta vija i men, që mos të shikonit rëmujën time në flokët. Nuk janë se nuk janë të lara, po thjesht nga që është vap, edhe i ma gjej gjithkohës lidhur dhe i më ka marrë një formë të çuditshëm në bishti. Edhe thash të vija këtë që t'i lëshoje, prandaj kam kthyer disa këtej. Po nuk më pëlqevi dhe pas ka çmim, as çmim se sa e mora, më duket se 2 euro ishte kjo. Mora këtë ku lye, mos e ku laj fytyrën. Kam në atoja lecka te këtuja dhe shumë shpesh te këtu e bëj shumë shpesh pis dhe thash pse jo të kem një të dytë. Pastaj mora përsëri një kapele për Klarën, këtë nuk e mora te Tedi, këtë e mora te Kiki më duket. Po, kjo këtë e mora te Kiki. S'pas ka çmime, një moment, nxjerr të gjitha këtej. Si janë disa të Kikit, disa të Tedi. Okej, këto janë të Kikit këto këtu janë. Shikoj faturën. Okej, kapelet kanë bërë 2 euro, një e Klarës, një e imja. Kanë bërë 2 euro të dyja. Këto. Pastaj budalliku që i bleva gocës ime ishte kjo kështu. Do që të gjuaj, ka parë gjithandej dhe tha pse jo. Dhe thash në okej të lote. Për 1 euro. Okej është. Pastaj bleva një këto që, më falni, thash te Kiki, unë, këto janë të Aeroshop. Aeroshop. Këtë i bleva tek Aeroshopi dhe këtë te Aeroshopi dhe këtë te Aeroshopi. Thash Kiki. Një dhe çanta. Edhe gëshërat kanë kushtuar dhe këto 2 euro. Pastaj bleva një nga këto friskuset në bateri, ta maj Klara, ku e marr nga kopshti, se bën shumë vap në orën 2, që e marr në orën 3 që e marr nga kopshti. Bën shumë vap dhe të ketë të që të bëhet çik freski. Edhe gjëja e fundit që bleva ishte kjo këtuja, që ka këto setet këtuja, 11 sete brenda, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, bashkë me çantën. Edhe është kjo këtu. Kjo kushtovi 3 euro. 3 euro e 90, jo, 3 euro fix. Kaq, 3 euro fix, thash. E të gjitha këto andeket e vajtën 15 euro e 85 të gjitha këto. Këto ishin në Aeroshop. Këto i men, ku është? Dhe këtë e bleva tek Tedi. Se tham Kiki unë, te Kiki vetëm një palë tu të bleva për Klarë, më falni. Këtë e bleva te Tedi 2 euro, në 3 euro ishte bërë 2 euro, është për makinën. Se makinën e parkojmë tek parkimi, edhe nga që makina në brenda është lëkur, edhe që t'i mbrojmë lëkurën, bleva këtë. Pastaj Klarës, bleva këtë këtuja. Këtë Barbie me në plazh, me këta janë që ta huli. Si më në si kam blerë një në atoja që mbushet me ujë edhe në çdo mazit aty e fus. E thash pse jo të këtë këtë dhe të lozim bashkë. Do e tregoj me kur të flej gjumë, pastaj do e tregoj. Pastaj bleva një kitare. Kitare nuk shumë të. Që të lozi. Po shpresoj që mos të në shpërthoj veshët. Më falni, po kukulla kushton 8 euro, kjo 3 euro. Bleva dhe një tjetër, më duket dhe këtë haz. Ndërkohë, kam këtë ja. Kam këtë që po fryn. Nuk e di a ngjoni këtë ja që po fryn kështu. I kam të gjitha. Kjo më fryn këtej. Dhe shumë vapë është. Më duket një moment se kam telefon tjetër ku. Them sa vap bënim. Është enjte është. Është enjte sot dhe bën 31 gradë. Iman. 31 gradë. Dhe në orën 3 që do vetëm të marr, në orën 2 e gjysë që do vetëm të marr klan, do vej 33 gradë. Shumë vap, shumë vap po bën. E presim se vera është. Pastaj i bleva këtë Klarës. Ta vete patini. Është me po patrona, e bleva 2 euro. Pastaj bleva këto tullumbacat, t'i mbushim dhe t'i fusim aty ku lahet Klara, me ujë, t'i mbushim, t'i ketë aty. Një 100 copë, 2 euro bëni. Dozë. Pastaj bleva për Klara, për në plazh, i men që vjen vera. Që ishte? Që mirë ishte. Bleva këtë këtuja. Sa e bukur, do edhe unë një kështu, s'kishte. Këtë këtuja. Dhe ja bleva për 1 euro 55. Këta ja, varëse dhe bërzyly. Të gjitha këto janë në teki. Pastaj bleva një gazoplast, gazoplast nuk e se quaj, një me Pepa, një me dinosaura, Nuk është gazoplasta jo. Është dhe një tjetër diku këtu poshtë. Po të dalim. Kam blerë më duket 3. E 2 euro, kjo me Pepën, 1 euro kjo me dinosaur. Kam blerë dhe një me princeshën, më duket. Pastaj nga që dua Klarës t'i bëj, ku i bëj. Dua Klarës t'i bëj tostet edhe ku i bëj tost t'ja pres me këta ja me formë zemër. Kishte edhe një me dinosaur. Tek dinosaur kishte. Një euro kjo, një euro kjo. Pastaj bleva një fjongo kështu për Klarën, një kështu. Edhe një kapse për Klarën, fjongot një euro, një euro, 2 euro. Më morën telefon, edhe pastaj për bleva për veten time për këmbën te këtuja, që bëhet 1 euro, edhe është me formën e shikoni e peshkut, kockat e vet, kockat e peshkut. Edhe na duheshe një për. Nuk e para mbaj, po thash pse jo, pastaj bleva këto vethët për një herë të dal, ti kesh t'i ndërrosh të këtu. Edhe i bleva 2 euro. Dhe mora këto dy herpes, dy pako me herpes janë ka 10 copë brenda, 20 copë, 1 euro 55, na duhen, kemi në shtëpi se na dalin shumë shpesh. Pastaj bleva këtë kapse, e, 1 euro. Pastaj bleva këto sponxhat, kam një të mirë, po thash ok të kem dhe këto ja se ku do ikim me pushime, t'i kem dhe t'i fus te kjo pako. Edhe pse jo, nuk e dim kur do ikim me pushime, po thjesht i kem këtu. Edhe mora këtë për 2 euro 55, ndërkohë që atje bëte një 2 euro. Do më thash, pse mos marr 4 dhe janë 2 2,55. Pastaj për Klarën më pëlqeu kështu kjo makina. Roz. Edhe kushton vetëm 1 euro. Këto ja kushton 1 euro. E Tedi. Pastaj bleva këtë për Klarën. 1 euro. Thjesht për ta majtë aty ku lahet, se e mbushim aty plot. Pastaj përsëri për veten time bleva këtë këtuja. Këtu diellin. Ta vej, me që është veri, vej, i heq, përdor. Se si që kam thënë, unë ato të vetullave i përdor shumë, i përdor dhe i hedh, edhe më duheshin dhe i mora, ka dhe të dëmeja kështu, po gjeta atje 1 euro. Të dëmeja mund t'i blesh 2 euro. Pastaj mora ngjitsa, kur nuk janë të mjaftueshëm për të varur gjëra. Ja. Ja dhe një tjetër ngjits për ku vritet Klara. Përsëri për të varur. Te këtu 1 euro. Bleva dhe këtë varsën shumë të bukur. Te 1 euro. Tjetër? Tjetër, tjetër, tjetër? Nuk ka tjetër, okej. Të gjitha këto, 40 e ca euro vajten këto, jo? Okej, se bleva këto kukullat e Klarës që janë më të shtrenjta se këto 1 euro, 1 euro, po 1 euro, 1 euro bëjnë shumë. Pastaj vajta te Kiki dhe më pëlqeu ky seti kështu. Tuta të shkurtra. I më për verë duhet të kesh sete për fëmijë, se i vesh dhe shpëton dhe nuk mendon se çfarë do i vesh në poshtë. Edhe 4 euro bëri. 3 euro 99, nuk më 4 euro. Dhe kite bluzën kështu. Këto të dyja. Edhe i më kush e mbledh rrëmuj? Unë e mbledh rrëmujën. Bravo. Ndërkohë që unë sa erdha bëra kafe. Është frappe. Frappe në porosit në Amazon. Edhe ja vlen. Dy pako të mlaja. E 20 euro më duket. 10 euro njëra. Edhe kështu unë na, men, me që kam gërshërët këtu, do i pres etiketave këtyre, ku këto lodra do i maj të fshehura derisa të dhe ve në gjumë një Klarën, pastaj do e jap, sepse po ja dhash në fillim, nuk do flej gjumë. Do thoj të dalim për jashta, të lozim, edhe nuk bën të lozim i men, se bën shumë vap, dielli në kokë na bie, edhe të mbrojmë çik, ndërkohë që unë nuk kisha vënë krem dielli. Nuk e di. Edhe kështu, të heq paketimin e këtyre edhe flasim pastaj. Ha, që do thuash? Nëse. Po, thoj përshëndetje. Ha. E po thuaj një përshëndetje. Shëtete. Do ju tregoj the një supermarket? Ho? So? Hol. Hol. Do ju tregoj the çfarë bleva te Lidl. Te Lidl dhe te? Tu? Tu. Turku. Te blem te Lidl, se çfarë është kjo? Pizza. Brum për pizza. Çfarë është? E pishe. Te pishse ta bleve te Turku. Ha. Të këto çfarë janë? Ashim. Për të tuku. Aku? Joje. Akullore, bravo. Janë akullore. Këto janë? Tortelli? Të. Tortellinja. Të tina. Po. Këto? Mini brot chips. Mimi po. Kemi marrë me çfarë kjo? Domate dhe Akullore. ullinj. Ai. Po, ullinj. Ja. Ullinj. Kemi marrë një, dy bukë që t'i pjekim. Zgjetëm bukë dhe morëm dy, kështu që t'i pjekim. Një pije energjike, një moll, morëm një matcha, Mata. ja. Një matcha me luleshtrydhe, Të pepo të ka. Jo, nuk është për beba, jo, po do e provosh dhe ti po desh. Një matcha me luleshtrydhe. Të mata me joshje. Bravo, morëm një, dy, që janë këto? Kafe. Dy kafe. Bravo. Kafe për të të ite. Për të teoritë njërën. Taka, mami taka të të ite. Bravo. Këto çfarë është kjo? Qumes. Një, ui, a bash? Një qumësht. Qumes. Kjo këtu çfarë është, Klara, këto? Avo? Kano. Avokado. Bravo. Përsëri një pije ne? Chicken. Bravo. Këto këtu çfarë janë? Da? Pala. Dardha, bravo. Këto këtu janë? Banana. Banane, bravo. Kjo këtu? Sesej. Kri, Kipe sesej. krip. Jo, kripa është krip, sheqeri është sheqer. Kjo është krip. Krip është ajo. Dytia. Po, këto çfarë janë? Këto janë? Pepa. Po, chicken? Chicken. Chicken again. Po, Po, Pepa to. për Klarën, po, do i bëj mami të furra? Do i haj Klara. Ej, baba, mami. Po, këto këtu? Çfarë janë këto? Pestes. Speca të kuqe. Ku të la pestes? Jo, nuk janë spec këto janë speca të kuqe. Po, po janë. Pjeshkë, pjeshkë, nektarinja. Të nektarinja, Proteina. pjeshpa. I them. Okej, me një gjë se mbaruam. Bëjmë ta. Prit. Kemi akoma. Këto këtu çfarë janë? Patate. Të. Po. Morëm mo, molto Molto me. Ja. me çokoladë. Morëm ve vezë. Morëm pata, Te. patate për Për papa. për papa, po për babin. Se për të tjerë se janë patate, vetëm për babin. Prisni, prisni. Morëm sallam për tost. Djath për tost. Morëm bira për babin. Të gjë, nuk i tregojmë aty. Sa? Po, bira janë. Qa ti tregosh ja, bira. Dhe morëm dhe Amita për Klarën. Po? Shiko Të Amita. pesu. Ting, ting, ban çanga e kishës. Ja dhe një sallam për Klarën. Po? Një birë pra për babin. Po gjithë një se ka janë plera. Edhe t'ju tregoj përsëri që morëm tjetër tek e Lidl. Morëm një sallat, sallat jeshile, një brokoli, po nuk na pëlqevi sepse ishte shumë i madh, ne lonëm një të vogël po. S'kishte. Pastaj ne tregojmë çfarë morëm te Turku, te Turku morëm na këtë bukë kështu. Pri, shkoj unë të marrë tatu të ulem. Çfarë? Unë të marrë tatu të ulem. Jo, prit një moment, se marovi mami. Morëm sallam përsëri që t'i bëjmë me ves, marrëm të Una. voglat. Morëm një bravo, që ka bravo? Pse s'marr bravo ti moj? Kishte të turku në këto kështu që lexonin bravo, thash mos është bravo, po s'pas ka marrë goca ime bravo. Pas ka marrë këtë. Edhe morëm, këtu i kemi mish pule të marinuar. Këtu kemi kastraveta të vegjël. Këto gjërat ishin supermarketi jam dhe vajtën gati tek 80 euro. I mendoj i fusim të gjitha na për vendet dhe do gatuajmë shpejt e shpejta. He, Pa. hajde. Paçim! Pa që unë të mirë. Ha, mbylle. Komi me.